Rikthehemi në ditar. Pas shumë muajsh diskutimesh e lutjesh nga presidenti Volodymyr Zelensky për avion luftarak për të mbrojtur qiellin Ukrainas, F-16-at më në fund të mbërritën. Janë zhvilluar qenoret e para, misionet e para fluturuese dhe luftuese. Sa avion kanë shkuar e çfarë do të thonë këto avion luftarak për Ukrainën, që sipas vetë Zelenskit pritet të ndryshojnë të gjithë situatën? Pyesim producentin Eno Luarasi. Eno, për të rikthyer edhe një herë në vëmendje, çfarë janë avionët luftarak F-16 dhe sa të tillë kanë mbërritur në Ukrainë tashmë? Po, atëherë siç kemi thënë dhe më herë Denisa, avionët F-16 i përkasin gjeneratës 4, ndoshta janë avionët më të prodhuar në historinë e forcave ajrore amerikane. Mendohen se janë rreth 4600 ekzemplar të tillë. Në 50 vite nga krijimi i modelit të parë. Në 50 vite nga krijimi i modelit të parë që daton 1978, dhe sigurisht me kalimin e viteve ata janë modifikuar, kanë dalë variante të reja. Janë bërë modifikime të qëndrueshme dhe shumë të rëndësishme për sa i përket radarit, armatimit të tij, por ashtu dhe shpejtësinë. F-16 aktualisht është një avion goxhë i shpejt, është rreth 2120 km në orë, pra hynte avionët e shpejt, është një avion shumë rolës, pra mund të bëj edhe misione për rëzimin avionve kundështar, por edhe ashtu dhe misione bombarduese. Pesha maksimale e ti që mund të mbaj dhe armatim është rreth 19.000 kg, dhe ndërkohë ka dhe një armatim shumë të gjerë, 6 raketa AIM-120 që janë raketat air-air dhe pasaj dhe raketat tjera, si që janë AGM-t që janë raketa për goditin objektivave toksor. Rezja e radarit të F-16-s është e konsiderueshme, është rreth 296 km, pra rreth 300 km për të diktuar kundërshtarët, dhe është një rreze shumë e madhe për t'u kundërshtuar avionëve rusë, të cilët prej shumë kohësh, pra praktikisht që prej fillimit të luftës në Ukrainë dominojnë tërësisht qiellin, pasi dhe Ukraina ka trashëguar vetëm disa avion të periudhës sovjetike ruse, për të cilët nuk janë modifikuar, ndryshe nga Rusia që vazhdimisht i ka modifikuar ato lloj avionësh. Rreze luftimit të F-16-s ndërkohë është 526 km distancë. Mendohet se kanë mbërritur vetëm 30 avionët e parë, aktualisht në... Të cilët kanë nisur me njerë sulm. Po, kanë nisur dhe misionet luftarake me njerë raportohet nga mediet në Ukrajinë. Nuk dihet ku kanë goditur faktikisht, por kanë nisur këto misione me njerë. Brënda teritorit Ukrajinës? Sigurisht brënda teritorit Ukrajinës, ende nuk ka ndepërtuar pasi për të depërtuar në teritorin rusë është dhe më e vështirë, ka sisteme raketore, kufiri është më i mbrojtur, praktikisht është më e lehtë për të goditur avionët kundërshtar në teritorin Ukrainës. Ndërkohë SBA-t kanë gati të dërgojnë edhe rreth 60 avion të tjerë, por për ekspertët problemi më i madh qëndron tek pistat, pra tek pistat nga këto avion do ngrihen. Është thënë që nuk duhet të modifikohen 2 deri në 5 pista, duhet të modifikohen shumë pista, pasi avionët F-16 ka nevojë për pista më të gjata se avionët e periudhës sovjetike që Ukraina ka, dhe për këtë është e nevojshme që të modifikohen gjitha pistat, duke lënë mundësi për të pasur disa baza dislokimi dhe për të ngritur, por duke i mos i dhënë dhe mundësi Rusisë për të pikë referimi, për të kuptuar se ku do jenë këto baza. Pra nëse ti modifikon vetëm 2 ose 5 baza të tilla, Rusia do e kuptojë dhe do e di ku ndodhen avionët F-16 dhe mund t'i godasin shumë thjesht. Aktualisht janë rreth 30 shtete në botë që përdorin avionët F-16. Janë nga avionët më të përdorur në botë, sidomos për sa i përket të vendeve të Aleancës së Atlantikut të Veriut, dhe SBA-t mendojnë që do i përdorin rreth deri gati në vitin 2030 dhe më pas mendohet se do t'i nxjerrin jashtë shërbimit për t'i zvendësuar komplet me avionët FX-35 që janë të gjeneratës 5. Të rinj. Megjithatë, edhe me kaqsa ka dërguar dhe me kaqsa është luftuar në këtë orë të para pas mbrojtjes së F-16-s, Rusia është ndjerë kërcënuar, Putin ka kërcënuar pjesën tjetër të perëndimit që kjo është shkelje apo është shkelur via e kuqe, siç ai e quante, që të mos i dërgojë në Ukrainës avion luftarak, dhe Putin është zotuar se do të kundërpërgjigjet ndaj F-16-ave me çfarë? Po, vazhdimisht Rusia ka thënë që në rast të dërgimit të avionëve F-16, nëse mund të vazhdojmë te grafika tjetër, në rast të dërgimit të avionëve F-16, Rusia do të kundërpërgjigjet me gjithë potencialin e saj, dhe ky që shohim këtu është Sukhoi Su-57, është avioni më teknologjik praktikisht i ushtrisë ruse, është avioni gjeneratës 5. E kemi thënë që Rusia ka hyrë pak më vonesë për sa i përket kësaj gjenerate,
kthyr pas Kinës dhe sigurisht pas SBA-ve, të cilët janë dhe flamurtarët e kësaj gjenerate me F-22 Raptor dhe FX-35. Megjithatë, për shumë ekspert, aktualisht Sukhoi-57 mendohet që është nuk i përket gjeneratës së 5, por është një i avioni gjeneratës 4+, pra është një modifikim i Sukhoi-35 që është i gjeneratës 4+ dhe Rusia e përdor vazhdimisht dhe për të bombarduar territoret në Ukrainë. Por rrezja veprim të Sukhoi-57 është me të vërtetë jashtëzakonisht shumë e madhe, është 3500 km. Nga 500 dhe ca që e kishte F-16. Po, është avion tepër më modern, shumë dhe më i shpejt, 2600 është shpejtësia maksimale, edhe ky është një avion shumë rolësh, pra mund të bëjë dhe luftime, misione për luftime air-air, por dhe air-to për të bombarduar sisteme toksore, vëndet të fortifikuara, bunker dhe e të tjerë. Ndërkohë, pesha maksimale e armatimit që ai mund të mbajë është 35.000 kg, praktikisht është jashtëzakonisht shumë e madhe dhe më e madhe se ajo e F-16-s. Aktualisht Rusia mendohet se ka 10 të tillë, pasi ka pas vonesa për prodhimin e tyre nga embargo që është vënë, problemet me mikrochipët që janë aq domosdoshëm për avionët, por deri më tani ka dyshime që ky avion edhe është përdorur në Ukrainë, por nuk është akoma e sigurt një gjë e tillë. Dakor. Përveç Sukhoi-57, ka masa të tjera që ka marrë Rusia për hapësirën ajrore? Po, bëhet e ditur se ushtria ruse sapo ka marrur një dërgesë të re të avionëve MiG-31 BM. BM është versioni fundit i familjes MiG-31. MiG-31 faktikisht daton që 1982, por si ashtu dhe F-16, si që tam dhe më herët, është një avion që është modifikuar në vazhdimësi dhe versioni fundit i ti është versioni MiG-31 BM. Në vitin 2011 filloi modifikimi i këtyre, por sigurisht ka ecur me hapet nga dalta, nuk ka qenë shumë i shpejt dhe Rusia vetëm këtë muaj arriti të merrte avion të parë të kësaj kategorie. Janë avion shumë të shpejt, janë shumë rolësh dhe këta. Megjithatë, misioni primar i atyre është bombardimi i objektivave toksor. Me fal modifikimeve që i është bërë, ka një shpejtësi jashtëzakonisht shumë të madhe, është 3000 km në orë, është një nga avionët më të shpejt praktikisht në botë. Pesha e maksimale e tij është 46000 kg, pra bën një gam shumë të gjerë armatimi dhe mbi të gjitha janë vendosur armatime tepër moderne, siç janë raketat R-33 dhe R-37, të cilat janë ndër raketat më moderne për sa i përket luftës air-air, pra kundër avionëve të tjerë. Po ndërkohë ka dhe raketat air-tok, siç i kemi përmendur edhe më herët. Më herët janë raketat Kinzhal, të cilat janë shumë të shtrenjta, por janë shumë të sakta dhe kanë shkaktuar shumë dëme për sa i përket forcave mbrojtëse të Ukrainës. Dakord, Ukraina vazhdimisht ka qenë me sy dhe me kërkesë për F-16, do të shohim se çfarë do të ndryshojë në fushën e lojës tani apo në fushë betejë mes Rusisë dhe Ukrainës. Faleminderit.